Shumë këtë grup personash, i cili është një grup personash i neglizhuar, si thua, nga shoqëria, dhe ka mbetur më njanë. Do të bëja thirrje gjithë shoqërisë shqiptare dhe shtresës të politikanëve shqiptar që t'i kushtojnë një rëndësi edhe këtij grupi personash. Punoj pranë qendrës së traumës si psikolog prej vitesh, por jam njëkohësisht edhe psikolog në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve. Në rrethin e Korçës, duke filluar që nga viti 1945 edhe deri në vitin 90, por sidomos në vitet e para pas sqarimit, janë përdorur tortura të tmerrshme fizike, siç mund të kenë qenë varja nga krahet, ose rrahja, goditja me një vijore të trashë në fyt, futja në një thes dhe pas futjes së një gruaje në një thes me duar të lidhura dhe këmbë të lidhura me pranga, është futur dhe një mace. Dhe pastaj macja është goditur, duke qenë macja shumë e trembur, ka filluar dhe atë grua mjerane e cila ishte futur në etusi, e ka qerë nga fytyra, nga këmbët, nga barku, nga gjithë pjesët, sa kjo grua mjerane e torturuar është detyruar të pranoj gjatë etusisë edhe atë gabim që nuk e kishte bërë sipas tyre. Të burgosën Musine, se kërkoje i lirin, të dënuan xhelatët se doje Shqipërinë. Simbol u bëre për gruan shqiptare, 4 dekada qëndrove krenare. Sot shokët e tu që për fat mbetën gjallë, të kujtojnë Musine duke qenë krenar, se mbylle jetën në emër të lirisë, fitove titullin pishtare demokracisë. Musine Kakalari found the courage to establish the Social Democrat Party, but her Western vision was seen as dangerous by the regime. She was sentenced to 20 years imprisonment for political activities. On her final hearing, the judges said to Musine, "We fought for this country, now we rule it our way." To which Musine replied, "I have fought for my country's freedom too, but you want this for your purposes, supremacy and control. You feel threatened by pluralism and freedom." After her release from prison, Musine was sent to an internment exile. She lived in terrible conditions until she died, isolated and lonely. Do të flas diçka për heroinën Musine Kokolari, të cilën e kam njohur në vitin 1923. E kam takuar mbasi ajo doli nga burgu, njëkohësisht dodha dhe unë nga burgu dhe udhtonim në tren. Ishte deformuar komplet fytyra e saj, me vuajtje, kanceroze dhe e braktisur nga jeta. Atëhere u afrova afër dhe i thashë, "Musine, a më njeh apo jo?" Më holl dhe më përqafoi. Por më tha, "Unë kam mbaruar, për mua s'interesohet kurkush. Doktorët kanë frikë të më flasin dhe gjithçka jeta ime është në zi. Unë jetoj në internim." E di, i thash, e di për këtë. Prandaja, të jesh e fortë sepse ti do të mbetesh në histori, ti do të mbetesh një heroinë, ti do të mbetesh një gruaja shqiptare e cila do të përshëndikojë, domethënë, vuajtjen antikomuniste. This is the way to Shkodra, the notorious northern town, where most of the victims of communist terror have been displaced. Every house here seems to have its own agonizing history. There is a narrow road next to the big cafe, where most of the prisoners were executed or imprisoned. It's quite a rare road. It doesn't even exist in the black books of communism.
Shkodra remembers annually the victims of the communist terror. Only Chile has done to its own population what the communist regime has done to Albania. This time of suffering for the Albanian people should be steeped into the world's awareness and memory. It also deserves a place in the UNESCO's programs. The resolution of the European Parliament is a revival of new hopes for former political prisoners. This time, their hope to get recognition comes from Europe. A large number of persecuted women participated in an event to condemn and denounce their bitter past. They called for more efforts from the government and the society to help them heal their sore wounds. A persecuted young woman tells us about her difficulties and distress on a journey to Chafe Barry's prison to meet her husband. I had to travel 2 long days to get to that prison. I travelled on the back of different open lorries stuffed with woods or minerals in the cold winter days. When I finally got there, the prison guardian let us see each other for as long as just a heartbeat. Every house, every corner here has a history. This used to be a detention centre for women. This other villa was confiscated from a noble family. Hundreds of young women sacrificed their lives in internment exile. These brave women worked very hard in unpaid physical work, in undeveloped farms and fields, but they never gave up their hopes. Në vitin 24, jemi arrestu e kemi jarë në burg këtu në shpinë e Gullem Lux. Kemi nejtë 3 muaj. Aty janë letë tanë familjet shkodrane që kishin të ratisunit jashtë. Në 49-ën, është dhënë urni me na hek për Beratit me na qunë të Belen. Aty ishim shumë familje, kemi kenë 1000 sa vetë të ndërronë. Tanë familjet e veriut që kishin të ratisun. Aty kemi pa të merë. Kampi të Belen s'ka kenë një kamp shfarosjet. Aty kemi hek të zezën e udhënit, si thonë. Kemi ba gjithë farë lloj punësh. Jemi njët maleve të Belenës, maleve të Kurveleshit, me dronë në shpinë, me pletë në shpinë, me gurë në shpinë. Na rjedhin për i familjes Gjendërkagjonit. Baba nina ka rritë vaza familjare, nuk kemi kenë punë shtetënore, nuk kemi marrë pjesë në për organizata, nuk kemi kenë në parti fashiste, në parti naziste që janë kenë to. This is Hakim Moletti's daughter, a former political prisoner. Her name is Bada Moletti. A few years ago, she published her first book called Pain. Bada wanted to dedicate this book to the courageous and brave women and mothers of her hometown, Shkodra. She is now working for the 2nd edition of her book and says, Punësia më dha kur mora ca lek të babës, dhe në vend që të blesha ca poltrona edhe gjana të bukura, I dhurova nanave të Shkodrës këtë libër. Kjo është dhurata e parë që I kam bërë Shkodrës. Tashti, tu kalu vitet, vetvete, jam të punutesh në një mënyrë më të thellë. Kam marrë studimin, kryesisht përsekutimin e gruas shkodrane nga viti 45-45 e mrapa. Kam marrë gratë të burgosuna politike të viteve 45 dhe të viteve 46-47 e më përtej. Kur hyn dhe hulumton jetën e këtyne femnave,
provon njeriu një dhimbje të madhe. Për arsye se Shkodra ka kenë mushën burgje. Ka pas 13 burgje, pa llogarit dhe burgjet e tjera shtëpia burgje që i kanë përdorur për tortura. This part of the Adriatic Sea, called Thumana, should have been a beautiful sunny coast, but instead it was filled with detention centres with barbed wires. This is what dictator Enver Hoxha called success. Unë mas kanë më që martova dolan punë. Edhe më qunë në tonë Faragjeren, kush ma moral, isha 18 vjeqe gjyë. Punoja gjithë ditën, me lopat, me kazëm, vaditja Faragjeret, më ledhnim për vaktit, ngarkonim zitorat me një misht, bilën isha dhe 7 zanë me gocën e parë, kam ranë nga rimorgja e u rritën, u banë edhe për shkollë. Goca e madhe thoshte, mami pse mësoj unë në shkollë, që më thonë ti pse mëson, se ti s'ket drejt me shku në shkollë. Në vitin 1958, këtu kanë ardhë 1000 burra kampi i të burgodhët, ku ka marrë edhe ka bonifiku këtë punë. Adretiku është përdorë si veni i internimit. Nuk ishin të drejt me dalë deri në Mamuras, do t'i mërshin leje të plot fuqishmit për me arë me bani gjylpanë fëmijëve në Mamuras. Do me thanë, është një të mërë që sot ne pse i paraqesim, brezat e kanë shumë të vështirë për mitës. Mirë se burrat, pas kanë bërë diçka kundra partisë, kundra pushtetit popullor të asaj punë. Po gratë, dhe në çdo mëngjes këtu ka qenë qujt një fizarmonik, një autobus, ku grumulloshin të gjitha gratë, dhe në qoftë se diskutohet për persekutimin, gratë kanë qenë shumë më tepër se sa na të persekutume. Për arsye se na burrat, edhe ja bashkim në hile, ja jepshin në fernet brigadierit, edhe na letë të lirë me deviju, kurse gratë shkreta këtu kanë shku prej mëngjesit deri në darkë, me punu në kazëm, në diell, pa ujë, pa ushqim. U shtepelim s'ma, që aty në konë 5 gazerma, që aty kemi jetua. I kom jetun të ardhun për i Berati, të ardhun për i Kuqove, kemi jetua si ka thonë Zoti vetë. Se pa i Zotit në shtakornja si kemi thonë, veç kemi jetua makish, s'kemi pas si t'jetuj. Lem lisi, bën me tërkupi natën e ditën sa muishim, kur dërshim se dërshim pa dal drita në malë, hajde të shvija, kur arshet të gazerma, kur arshet, kine balgur, si ka thonë Zoti vetë, një mo vetit e fmive, kine grosh me viza, balguri kishte tenja një gisht trash krymit, delen ke kërkush me dalë. Një marë as një ushqim fmije, veç kur dërshim me shkodrum prizi shpita fizerave. Meri drunt, maltë benqit, shkoshim e jau himshim, besa në ndështë e një as në varë su i lënshim. Veç për shkallë për pjetë që t'ja të lëmat. 14 vjeqe. Kanë qunë lushnjën tërbuf. Rinin teme atje kalova. Tu hap kanale. Prej aty majtën 3 vjetë në qunë karosta. E ta 3 vjetë atje në knet, në ujë. Kam jetu për gazep, për rinin teme. Sa u fijova, ke metalijet, të këshin qenë ma kejsone, ti ndërnome, kalake, kujdun që këshin qenë këto. The notorious security and intelligence officers would say to the political prisoners,